Kur majoranca ngriti Komisionin Hetimor për shkarkimin tuaj, ju, zoti president, u përbetua disa herë se do dini nga zyra e krerit të shtetit vetëm në korrik të 2022-shit. Nëse në zgjedhjet e 2021-shit ish partia juaj do të fitonte zgjedhjet, apo nëse aleatët e kësaj partie, Partia Demokratike, do të fitonte zgjedhjet dhe do donin të bënin koalicion, do të ishit i gatshëm ju, siç po qarkullon këto ditë në media, të linit mandatin e presidentit për një post të rëndësishëm qeveritar? Faleminderit. Faleminderit. Ju e dini që unë prej kohësh kam qenë i gatshëm që prirë të marrëveshjeve të cilat zgjidhin krizën e legitimitetit të institucioneve kryesore të vendit, të lija dhe postën e presidentit, vetëm të gjendë një zgjidhje afatgjatë për vendin, pa patur parasysh as intereset e mia personale dhe as karrierën time. Por duhet t'ju siguroj, pa hyrë në komente dhe në përpjekje që kërkojnë të rreqin vëmendjen nga çështja më e madhe që ka vendi, nga garantimi i zgjedhjeve të lira dhe të ndeshme në 25 prill, ju them se në gjitha rastet unë në premtimin që kam bërë që ky institucion deri në 24 korrik të vitit të 2022 do të jetë kështjellë e pamposhtur në mbrojtje të kushtetutës, të lirisë, demokracisë dhe të ardhmes europiane të vendit, këtë do ta mbaj edhe në të gjithë mënyrat. Kështu që për këtë duhet jemi të qetë për këtë institucion deri në 24 korrik 2022. Po ky është problemi i vetëm, sepse ky institucion dhe gjatë tyre viteve ka qenë institucion që ka mbrojtur kushtetutën në mënyrën më të vendosur dhe ka bërë gjithçka që vendi të mos përplaset në fund të greminës, edhe pse ka marrë tatë pjetën prej kohësh. Mjafton fakti që shtohen kushtet për integrim në Shqipërisë, kjo do të thotë që vendin bën hapa pas, dhe këto nuk janë për përgjegjësinë e presidentit, tashmë është e qartë se ku rëndon përgjegjësia. Për sa i takon çështjes së zgjedhjeve, për mua ka vetëm një gjë rëndësi, zgjedhjet lira të ndershme. Sepse gjithë kushtet e bashkimit evropian, po jo vetëm, vetë domosdoshmëria e rivendosjes së legitimitetit të plot në vend të gjithë institucioneve e kanë këtë një kërkesë ultimative. Vetë ardhmja e Shqipërisë, një ardhmë qetë, një ardhmë e sigurt, me prosperitet, largë kësaj çmendurie që i ka lodhur shqiptarët kaq shumë, i ka varfruar kaq shumë, i ka përçar kaq shumë, i ka polarizuar kaq shumë në mënyrë artificiale, sikurse kam thënë në mënyrë të vazhdueshme, dhe i ka larguar dhe kaq shumë nga vendi. Mjafton lëmend para pak ditësh apo jo që të hapej me një lajm dramatik që Shqipëria kanë janë larguar njerëz ose po largohen njerëz më shumë se sa në fillim të viteve 90, pra para 30 viteve. Kjo është mjaft e rëndë. Kështu që unë ftoj të gjithë aktorët politik të qëndrojnë marrëveshjes të arritur me aq vështirësi dhe mund të 5 qershorit. Të mos devijojnë asnjë milimetër nga ajo marrëveshje. Të mos përdorin gjoja se bepin rrisa të hapura për të prishur marrëveshjen. Përshëndes opozitën, e cila ka qenë e gatshme për hapjen e listave 100% dhe mendoj që është në dinjitetin e gjithë forcave politike që ta bëjnë këtë gjë, në mënyrë që qytetarët të zgjedhin edhe deputetët brenda forcave politike, meqense partitë në Shqipëri kanë kohë që nuk bëjnë dot zgjedhje as brenda tyre. Dhe në rast se majoranca nuk dëshiron të hap listat për vete, ai do t'i bëjë të mbylluar, por nuk ka përse të pengoj forcat e tjera politike, ku do qofshin ato, në majorancë apo në opozitë. Përndryshe, në rast se do të kemi një
shkelje të njanshme, si kurse është vepruar edhe me ndryshimet kushtetuse, që u bënë në mënyrën manti kushtetuse njëkosisht, atëhere është qartë që kemi tentativë për grushteti dhe kuptohet që grushti shtetit do të shtypet nga grushti popullit. Është më i madh grushti popullit se sa grushti i shtetit.